shpresoj se do të mund ta bëjmë në vijim. Kjo është pjesa më delikate e investigimit. E dyta, është shumë e rëndësishme të thuhet që roli i disa burimeve të informacionit, me nënkrye Top Channel-in, ka qenë një rol destruktiv dhe një rol i papranueshëm për një shoqëri demokratike të informacionit dhe të fjalës lirë. Nuk e kuptojmë arsyen pse Top Channel-i është angazhuar edhe me gjithë thirrjen time personalisht publike, edhe me shprehjen e shqetësimeve të drejtë për drejta për Top Channel-in në një fushat dezinformimi masiv që faktikisht në kushtet kur bëhet fjalë për të dhëna, në kushtet kur bëhet fjalë për shumë çka që lidhet me bazën e shtetit, me inventarin e dokumentave, krijon panik. Krijon panik. Dhe nuk është në praktikën tonë që të ndërmarim hapa gjyqësor ndaj medjave, por është e pa mundur të gjehet se pse dhe për më tepër se si mund të adresohen, sidomos në raste të tilla, lajthitjet këtyre për masave. Nuk duhet bëj asnjë akuzë, as duhet ngrej asnjë teori konspiracioni, se nuk është e nevojshme, bolli ka ngritur Top Channel-i, edhe kush e ka ndjekur pas, për të thënë gjëra tërësisht pa vërteta. Jo është vërë një gjobë 30 milion euro dhe qeveria duhet ta paguaj, jo janë zhdukur pronat, janë zhdukur këto, janë zhdukur tërësisht pa vërteta. Dhe ndërkohë, duke ju thënë, edhe kanalet institucionale të informimit se këto janë të pavërteta, ju lutem, sepse ky është një sulm, është një bombardim që nuk vjen nga qielli, por vjen përmes internetit. Një bombardim shumë i rëndë. Dhe koha e marë për të ringritur të gjithë sistemet e bombarduara është një kohë rekord. Këto janë detaje që shpresoj të dëgjoni edhe nga super ekspertët amerikanë që kemi pasur në këtë proces krah për krah. Kjo ishte arsyeja pse unë dola sot, ndërkohë që për një vendim të rëndësishëm që ka të bëjë me hartën gjyqësore të flasim me drejtësinë. Faleminderit. A në pyetje po? Po. Zoti kryeminist Gjergj Gjinçë, News 24. Nëse është e mundur, ju folet për dy shtete të cilët po identifikohen, pra të cilës sulmues si një ndër dy shtetet. A është e mundur na të thoni cilët janë dy shtetet? Nuk dua të spekuloj sepse kjo është shumë serioze dhe në momentin që ne do të kemi provat e mjaftueshme, ne do të ndërmarrim pastaj edhe aksione konkrete të natyrës diplomatike ndaj cilëdo prej këtyre dy shteteve që është autori i kësaj i këtij agresioni kriminal ndaj Shqipërisë. Prandaj do më lejoni që të jem i rezervuar. Arsyeja pse ne jemi përpjekur çdo ditë të informojmë publikun por pa thënë gjithçka është pikërisht sepse kemi qenë realisht në një luftë me një agresor që bombardonte nga të gjitha anët të gjitha sistemet tona. Njësoj si të vinë të bombardojnë ujësielësat, kanalizimet, rjetin e ndriçimit, por në hapësirën virtuale. Në kuptimin e asaj që thatë ju që do të ndërmeni aksionet ndaj shtetit sulmues në momentin që identifikohet, ju do të kërkoni dëmshpërblim ndaj shtetit, cila do të jenë hapat? Në ato shtete nuk ka vend për të arsyetuar në mënyrë logjike që buron nga ligjet ndërkombëtare. Janë shtete që nuk duan dinë për ligjin ndërkombëtar, por nga ana tjetër sigurisht që ne do duhet marrim hapat tanë dhe prandaj nuk mund dot të marrim tani në përgoj dy shtete, sepse pavarësisht se janë dy shtete jo miqësore me Shqipërinë, nuk ka pse ai shtet prej tyre që nuk është i përfshirë të merret në përgoj sidoqoftë. Dhe një pyetje e fundit, zoti kryeminist, ky sulm i fortë kibernetik a tregoi brishtësinë e gjithë sistemit tonë mbrojtës? Faleminderit. Ky sulm i fortë kibernetik, shumë i fort, ka treguar në fakt forcën e sistemit tonë, sepse rënja e sistemit në një moment caktuar është diçka që ndodh edhe, siç thash, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës,
jo më në Shqipëri. Dhe mbyllja e dyerve për të mbrojtur është edhe pjesë e një mase në këtë proces. Megjithatë, këto janë detaje, unë nuk dua të bëj tani ekspertin kibernetik.